What's your profession? Cili është profesioni yt? What's your profession? Cili është profesioni yt? How long have you worked here? Sa kohë ke punuar këtu? How long have you worked here? Prej sa kohësh punon këtu? I'm going out for lunch. Po shkoj për drek. I'm going out for lunch. Po shkoj jashtë për drek. I'll be back at 1:30. Do kthehem në orën 1:30. I'll be back at 1:30. Do kthehem në orën 1:30. How long does it take you to get to work? Sa kohë të merr që të vesh në punë? How long does it take you to get to work? Sa kohë të merr që të shkosh në punë? The traffic was terrible today. Trafiku ishte i tmerrshëm sot. The traffic was terrible today. Trafiku ishte i tmerrshëm sot. How do you get to work? Si vi në punë? How do you get to work? Si shkon në punë? You're fired. Je i pushuar. You're fired. Je i pushuar. She's on maternity leave. Ajo ka marrë lejnë e lindjes. She's on maternity leave. Ajo ka marrë lejnë e lindjes. He's on paternity leave. Ai ka marrë lejnë e lindjes. He's on paternity leave. Ai ka marrë lejnë e lindjes për babain. He's off sick today. Ai e ka pushim nga që është i smur. He's off sick today. Ai e ka pushim nga që është i smur. He's not in today. Ai nuk punon sot. He's not in today. Ai nuk punon sot. She's on holiday. Ajo është me pushime. She's on holiday. Ajo ka shkuar me pushime. I'm afraid I'm not well and won't be able to come in today. Kam frikë se nuk jam mirë dhe nuk do mundem të vinë në punë sot. I'm afraid I'm not well and won't be able to come in today. Kam frikë se nuk ndihem mirë dhe nuk do mundem të vinë në punë sot. He's with a customer at the moment. Ai është me një klient në këtë moment. He's with a customer at the moment. Ai është me një klient në moment. I'll be with you in a moment. Do jem me ty për një moment. I'll be with you in a moment. Do jem me ty për një moment. Sorry to keep you waiting. Më fal që të lash të presësh. Sorry to keep you waiting. Më fal që të lash të presësh. Can I help you? A mundem të të ndihmoj? Can I help you? A mundem t'ju ndihmoj? Do you need any help? Të duhet ndo pak ndihmë? Do you need any help? A të duhet ndo pak ndihmë? What can I do for you? Çfarë mundem të bëj për ty? What can I do for you? Çfarë mundem të bëj për ju? He's in a meeting. Ai është në një takim. He's in a meeting. Ai është në një takim. What time does the meeting start? Kur nis takimi? What time does the meeting start? Kur nis takimi? What time does the meeting finish? Kur mbaron takimi? What time does the meeting finish? Kur mbaron takimi? The reception's on the first floor. Recepcioni është në katin e parë. The reception is in the first floor. Recepcioni është në katin e parë. I'll be free after lunch. Do jemi lirë pas dreke. I'll be free after lunch. Do jemi lirë pas dreke. She's resigned. Ajo dorëhoq. She's resigned. Ajo është dorëhequr. He's been promoted. Ai është ngritur në detyrë. He's been promoted. Ai është ngritur në detyrë. Here's my business card. Kjo është karta ime e biznesit. Here's my business card. Kjo është karta ime e biznesit. Can I see the report?
A mundem ta shikoj raportin? Can I see the report? A mundem ta shikoj raportin? I need to do some photocopying. Duhet të bëj disa fotokopje. I need to do some photocopying. Më duhet të bëj disa fotokopje. Where's the printer? Ku është printeri? Where's the printer? Ku është printeri? The printer's jammed. Printeri është i bllokuar. The printer is jammed. Printeri është i bllokuar. I've left the file on your desk. E lash dosjen në tavlinën tënde. I've left the file on your desk. E lash dosjen në tavolina jote. There's a problem with my computer. Kompjuteri im ka një problem. There's a problem with my computer. Kompjuteri im ka një problem. The system's down at the moment. Sistemi nuk funksionon në këtë moment. The system is down at the moment. Sistemi nuk funksionon në këtë moment. The internet's down at the moment. Interneti nuk funksionon në këtë moment. The internet's down at the moment. Interneti nuk funksionon në këtë moment. I can't access my emails. Nuk mundem të aksesoj emailet e mia. I can't access my emails. Nuk mundem të aksesoj emailet e mia. The printer isn't working. Printeri s'po punon. The printer isn't working. Printeri s'po punon. What's your profession? Cili është profesioni yt? What's your profession? Cili është profesioni yt? How long have you worked here? Sa kohë ke punuar këtu? How long have you worked here? Prej sa kohësh punon këtu? I'm going out for lunch. Po shkoj për drek. I'm going out for lunch. Po shkoj jashtë për drek. I'll be back at 1:30. Do kthehem në orën 1:30. I'll be back at 1:30. Do kthehem në orën 1:30. How long does it take you to get to work? Sa kohë të merr që të vesh në punë? How long does it take you to get to work? Sa kohë të merr që të shkosh në punë? The traffic was terrible today. Trafiku ishte i tmerrshëm sot. The traffic was terrible today. Trafiku ishte i tmerrshëm sot. How do you get to work? Si vi në punë? How do you get to work? Si shkon në punë? You're fired. Je i pushuar. You're fired. Je i pushuar. She's on maternity leave. Ajo ka marrë lejnë e lindjes. She's on maternity leave. Ajo ka marrë lejnë e lindjes. He's on paternity leave. Ai ka marrë lejnë e lindjes. He's on paternity leave. Ai ka marrë lejnë e lindjes për babain. He's off sick today. Ai e ka pushim nga që është i smur. He's off sick today. Ai e ka pushim nga që është i smur. He's not in today. Ai nuk punon sot. He's not in today. Ai nuk punon sot. She's on holiday. Ajo është me pushime. She's on holiday. Ajo ka shkuar me pushime. I'm afraid I'm not well and won't be able to come in today. Kam frikë se nuk jam mirë dhe nuk do mundem të vinë në punë sot. I'm afraid I'm not well and won't be able to come in today. Kam frikë se nuk ndihem mirë dhe nuk do mundem të vinë në punë sot. He's with a customer at the moment. Ai është me një klient në këtë moment. He's with a customer at the moment. Ai është me një klient në moment. I'll be with you in a moment. Do jem me ty për një moment. I'll be with you in a moment. Do jem me ty për një moment. Sorry to keep you waiting. Më fal që të lash të presësh.
Sorry to keep you waiting. Më fal që të lash të presësh. Can I help you? A mundem të të ndihmoj? Can I help you? A mundem t'ju ndihmoj? Do you need any help? Të duhet ndo pak ndihmë? Do you need any help? A të duhet ndo pak ndihmë? What can I do for you? Çfarë mundem të bëj për ty? What can I do for you? Çfarë mundem të bëj për ju? He's in a meeting. Ai është në një takim. He's in a meeting. Ai është në një takim. What time does the meeting start? Kur nis takimi? What time does the meeting start? Kur nis takimi? What time does the meeting finish? Kur mbaron takimi? What time does the meeting finish? Kur mbaron takimi? The reception's on the first floor. Recepcioni është në katin e parë. The reception is in the first floor. Recepcioni është në katin e parë. I'll be free after lunch. Do jemi lirë pas dreke. I'll be free after lunch. Do jemi lirë pas dreke. She's resigned. Ajo dorëhoq. She's resigned. Ajo është dorëhequr. He's been promoted. Ai është ngritur në detyrë. He's been promoted. Ai është ngritur në detyrë. Here's my business card. Kjo është karta ime e biznesit. Here's my business card. Kjo është karta ime e biznesit. Can I see the report? A mundem ta shikoj raportin? Can I see the report? A mundem ta shikoj raportin? I need to do some photocopying. Duhet të bëj disa fotokopje. I need to do some photocopying. Më duhet të bëj disa fotokopje. Where's the printer? Ku është printeri? Where's the printer? Ku është printeri? The printer's jammed. Printeri është i bllokuar. The printer is jammed. Printeri është i bllokuar. I've left the file on your desk. E lash dosjen në tavlinën tënde. I've left the file on your desk. E lash dosjen në tavolina jote. There's a problem with my computer. Kompjuteri im ka një problem. There's a problem with my computer. Kompjuteri im ka një problem. The system's down at the moment. Sistemi nuk funksionon në këtë moment. The system is down at the moment. Sistemi nuk funksionon në këtë moment. The internet's down at the moment. Interneti nuk funksionon në këtë moment. The internet's down at the moment. Interneti nuk funksionon në këtë moment. I can't access my emails. Nuk mundem të aksesoj emailet e mia. I can't access my emails. Nuk mundem të aksesoj emailet e mia. The printer isn't working. Printeri s'po punon. The printer isn't working. Printeri s'po punon.